Përfundojnë punimet për zgjerimin, thellimin dhe përforcimin e argjinaturës ujmbletësit të digës Zëmblak në Maliq, një punë e kryer me ekskavatorët e Drejtorisë Ujitje Kullimit në Korçë. Me këtë ndërhyrje sigurohet vaditja e një sipërfaqeje prej 3100 hektarësh në fushën e Maliqit, përmes një rrjeti kanalesh ujitëse me gjatësi 33 kilometra. Fermerët janë të kënaqur pasi do të kenë ujë të mjaftueshëm për të mbjellat e tyre, por nga ana tjetër, përforcimi i argjinaturës ujmbletësit të digës së Zëmblakut do të thotë edhe më shumë siguri sa i takon mundësisë së përmbytjeve në këtë zonë. Janë e vërtetë për fermerët, për punën e vaditjes, se mbledh më shumë ujë, të ketë në behar për vaditje. Problemet krijon dhe përfshirat për këto, të është bërë një përmbytje para ca viteve. Vaditja varet nga problemet e vogël të beharit. Përmes rritjes së kapacitetit ujor të digës që garanton furnizim me ujë për fermerët e zonës, synohet të arrihet një prodhim bujqësor sa më cilësor. Fusha e Maliqit është e dyta në vend sa i takon prodhimit bujqësor, ndaj edhe sigurimi i infrastrukturës së duhur të ujitjes dhe kullimit është mjaft i rëndësishëm si për institucionet vendore, ashtu edhe ato qendrore.